Benjamin, përshëndetje, duket se një varg i madh makinash po lëvizin në dy anë të kufirit. Përshëndetje Esmeralda, po pra si që shihni edhe në pamje, kolonat të gjata makinash po presin për të kaluar kufirin mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës në orët e para të lejimit të hapjes së kufirit pa nevojën e PCR testit jo më të vjetër se 72 orësh. Edhe pse nuk kërkohet test, megjithatë vazhdojnë protokollet e veçanta në kufi, mbajtja e detyrueshme e maskës si dhe mbajtja e temperaturës. Secili rast i dyshim me temperaturë të lartë do të kthehet prapa pavarësisht se kufi, kalimi i kufirit është i hapur për të gjithë. Po pritet tashmë 10 minuta për të kaluar kufirin në Blac, këtu në Blac, mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës, nga ana tjetër nga pala kosovare ka pak më pak radhë se sa në këtë pjesë të kufirit. Ndërkohë vlen të përmendet se edhe pse vendimi i javës së kaluar për të hequr pengesat për kalimin e kufirit me shtetet qinje përfshinte përveç Kosovës edhe Serbinë, Bosnjë-Hercegovinën dhe Malin e Zi, qeveria në moment të fundit ka ndryshuar vendimin duke mbajtur masën për PCR test negativ me këto tre vende, pra me Serbinë, Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën, për shkak të shtimit të rasteve pozitive me COVID-19 në këto tre shtete, ndërkohë do të hiqet pengesa vetëm me Kosovën. Mirë, Benjamin, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë.